që ci dale, i thash unë asa njerëz live, për respekt thash ata respektojë Jershon Tanën. Me rëgjit e respekti thash që kam për ty, ata respektojë Jershon Tanën, nuk është e ka parë. Së pa e përmëndim e nësë. Fatmir Shujti, se po flapë. Po, moj, shumë e po, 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 se po, se kisha me ty, se kisha me këzonë. Të më shifë në mua, në këtu. Gati. Dojë në video, në gjohë. Video mesaj, në kush, po. Flori oficial, në tërgomu video mesaj. Da këtë ku dajë. Da këtë ku dajë. Po, po, jo, po, jo, besoj do jetë për gjithë. Po, është ora 8. Sa? Ora 2:08. Po, është bërë ora 20, po, vinë mesajë. Prejmë të në kamë. Jo, ba, se ka shëtë drejtë, ba, alo. Ja, surpriza, vjen darë, në në tek. E kemi një komunikat. Do dalë nga televizor, vetëm Eno e lezër me zëtë lorë. E lezër. Ullur e ullu, ullur e zes po shojim, ullu atë. Ullur e mund sesht. Ullur. Ozat vetën familje. Komunikat. Për shkak të ofendimeve ndaj banorit tjetër dhe keqpërdorimit të pozicionit dhe pushtetit, i ishet dhe shkarkohet nga pozita Zëvendës Baba. Ushtruesi detyrë emërohet i dytën Rallf Fatmiri. Vendimi nga baba ju në fuqi më një herë. Baba ju don, baba ju emëron, baba ju shkarkon. Po, po baba nuk ofendon. Faleminderit produksionin për besimin, do mundohem që mos t'ju zhgënjej. Shumë faleminderit. Bravo. Nuk e përdorohet pozita. Jena gjithë njësoj. Faleminderit, shumë faleminderit. Vazhdojmë punë. E more kur orën dje për të... Vazhdojmë punë. Një sekond, atëherë. Fejt, rinjë. Bravo, jam shumë e lumtur. Kiqe në bjekesh, se je gocë mirë realisht. Po në bjekesh e erdhen gjana për shumë. Atëherë, duke qënë se ma dhënë këtë dëtyrë, kam dëshirë me qënë rregull mbrodhë parë me ju, për mbi gjitha me produksionin me vetën time. Nuk kam qef me pas probleme me asë njënin. Për mu, në qësë e në njërëz e merëm i veshtë, burku nuk eksiston. Këta ta keni parasysh gjithë. Dakot, asë nuk jam të asë mu talë, këtë që kam mbi supe, nuk du me e përdër me luj me asë njënin për jush. Dakot, mas një. Unë mendoj që nuk do rrej gjithë ditën shof kush e boni këta, kush e boni ata. Gjithë sektor i shpijës do dahet me përgjesa. Momentin që unë shof që diçka nuk shkon në dhomë, unë do vje 10% do të kapë. Duke qënë se jenë në këtë dhomë, përgjesë për këtë dhomë jetë i klevisë. Në qësë se ti, gjithë se unë shof që një diçka me dhomë nuk shkon, unë nuk më interesonë kush e ka bo përgjesin e këti. Dakor? Për pjesë në enve, jetë i vlurë. Nuk duhet, oke, të dyja bashkë, pjesën e kuzhinës, edhe ti ke pjesën e lavatrisës jashtë. Detyra tuaja, në qësë unë shofë që diçka nuk shkon, unë do të merrem me ju. Do të merrem kuptimin e mirë të fjallës. Detyra ti bojmë gjithë bashku. Dje kena marrë një këshill dhe asë njëse kena realizu. Mirë është që ne shekur kena hynë kërë shpi, asë një nuk kena harë bukë këtë bashkë. Mirë është që duke fillur nga sot, vaktin e rrasë të hajmë gjithë bashkë. A jeni dakord? Në rego, po, të desha me dalë. Që më dalë njëri me pjatë në dorë. Grek, a jetë akord vlo pjesën jashtë me pas të si që ke pas? Gjithë mund, po. Në rego, që se një gjohë nuk shkojnë vlo, unë dhe folim bashkë, në nga përshës. Atëhere, duke qënë se, ashtë, ma, ekonomisten gjithë të se gjithë shumica për jush kam vorejsh e keni shef, vetëm me angër gjithë ditën edhe nuk e dini që nese mund ngirim dhe pa bukë. Edhe nështë unë kam e qënë i pori, që kom më dha prova, të më falin atë që pinë dohanin janë kesh, këmë përgjela nuk pa buk i pari. Kastile, për të përvu se shatë me thamenet pa buk. Lola, për mu, është përgjese për guzhinën. Për pjesën e bukës, vakteve, lull. Unë e këndështoj. Këndështoj e?
Unë është e njëse kene e problem. Unë vetëm, ha? Pjesën, ko ka mene. Po, apë mgonë, asë mgonë. Na kena qa bashkë edhe ma gjumit ato? Mëse kesh përdor, si kena, ej, mëse kesh përdor dhe tyrën me fillim e dhe ti. Si që kena pas, si që kena pas, do të vazhdojmë që atë. Po, mëse kesh përdor dhe ti dhe tyrën, e, apë ndin, asë pëndin. Një minutë. Asë përdo me të lomë në fojë. Unë do dha me njimin tim. Do me njëti përgjith, do me njëti përgjith. Jo, zdu. Unë bëdo më gundërshtoj, o ti du shmingu kretë banorë. Shekuar, për ushqimin, jo për kuzhinë. Me kuzhinë, me gatuhu, do gatuhu shtisi që ke gatuhu. E ke pasion e shofë, vazhdo gatuhu, nuk kam mësë dhe problem. Jo për gjithsin. Kjo për ushqimin, për sasinë ushqimin du të kujdeset kjo. Po kjo se di se unë gatuhi, kjo s'di sa përdori. Vatin e rallës, vatin e rallës. Kjo s'di më e këti kjo. Unë e ushqimin pjatët me më në më në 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 A je dakord me gatu si shke gatu po, dhe gatu, po, ku ti unë me gatu e ti edhe sa shkon, sa shkon, kjo s'di sen. Ti ke për gatu ushqimin për drejk tani, mase se në gjithin ato punohu. As ti nuk ka për të ullë, pa ullë të gjithë bashkë. Këtë vakë kena për të hangër gjithë bashkë. Ju keni shef me folë, pra asë janë nuk në gjoni shatërinë ato. Dhe kjo arsye që përkin përfunu këto, dhe kjo arsye që ti kishe e ke humbë detyrën për sotë. E di në ata arsye. Cilën pjesë do Allah zgjidhë? Jo, jo, unë... Banët i ke kiqe si shike pas, nuk ka si ndrim, gjithë zhana si u kanë qanë. Qashtu shikim? Plutën e kiqe, pasha zotëm, unë ja thoshtë njëherë. Unë asë nuk është fridzë, për mu burgu nuk eksiston. Për mu eksiston komunikimi. A flej që gjumë mund të anë i zëmën së baba për respekt, një tre orë? Kiqe. Du gjumë, rë që ke? Nuk lejot me flet me sa di unë ditën, a jes mos. Unë nuk të jep dhe të leje me flet gjumë. Unë jatë flet që ka ty? Një sekund, unë nuk të jep dhe të leje me flet gjumë. Gjo se ke problem me të vërtetëm, da thonë, shkote dhe më aku që me leje. Du gjumë. Nuk të jep dhe të leje me flet gjumë. Shkote gjumë, bëf të alarmi, du shkote gjumë. Din, që nga këmë me më vlatë tutën, ba gati drejken dhe të hamë drejkë gjithë bashkë. Oke? Shona ke punë. O Fatmir. A po mlen mua edhe aty, nëse ka mundsi. O Fatmir. O Fatmir. Unë jam bashkë me Elzonin si kim kim kim. Okej, okay, dini dhe. Unë po gjeta gjatë pjesën kap ty. Jo e keni. Rrezum atë që ka çaf, ti ja kam si kam çaf. Mirë të bëj pastruar me unë. Allah. E si jam asan ku, imagjino. Kam pa vet. Po jo, më sot. Kam pa vet, si jam asan ku, imagjino. Hajde bëjmë. Çfarë do të bëjmë? Jo, bre, se gjithaj. Normale. Ha? Ka mos ndrojimin më të shurë si lëtore, so e furt, të kje furt. So që ke bërë? Së më shkoj minja, mo, po... Se di. Ash me i fatë kësi, nga i u qenë të më langë, i banon shpinë. Pa, pa. Tëm kam gjajnë shumë s'mo. Pa. Që si mbatë mishë? Jo, i kam bo gjitha onë. Ka gjë vërdall. E ena ti kemi në lavatri që të kemi. O, ka që ti? Jo, së rëzë është bërë. Ajo, ha? Që pu ma tje, bësë së pa i ka një bra. Shumë i basit bukra. Ha? Po dhe të arre, kumë lejtë. Sko lidhe, asë që to se kanë kushtu mashtrajt bukra, ta shjo. Po da, më po t'kallëzaj sa kanë kushtu këtët bukrat. Po në zblejt e isha shrejnë, akorë një. Ka një herë, jo, ka një herë i blenë shumë shtrajt për s'pështatën. Ka herë shumë të lira. Se anë i lirë gjithë është maj mirë. Po që varë, dhe që shpështatësh. I mirë? Kështë një atë i bukë. Atë një maj? Pre.